Antori i vetë vendosjes Ismet Hamiti konsideron se marveshja e para 5 ditve mes kompanisë telefonike Z Mobile dhe Valjes për shmangin e gjobës prej 32 milion euro, e cila ju shqiptua Telekomit të Kosovës nga ana e gjykatës arbitrajit në Londër, është bërë për ta plashkitur shtetin. PTK-ja me këtë marveshje obligohet të ja jep Z Mobile edhe rrëth 100.000 klientë të ri, pra ja jep Z Mobile në total 300.000 klientë të vetat, ja jep Z Mobile PTK. Z Mobile i jepet po ashtu shërbimet 3G dhe 4G, të cilat me kontrat, pra daloni kontrat dhe marveshje, me kontrat nuk i kishtë. Ndërsa Albin Kurti, kandidati vetë vendosjes për kryeministër të Kosovës, tha se kjo marveshje e qënë për të këndrejt falimentimit. Me qeverin e vetë vendosjes, pas 11 qershorit, ne ju garantojmë që do të shpallim gjendjen e krizës në postën dhe telekomin e Kosovës, do të emrojmë menajment të krizës, do të bëjmë restrukturim të PTK-s në mënyrë që kjo korporat shumë e rëndësishme për ekonominë e Kosovës të bëhet shtyll e zhvillimit ekonomik. Gjatë konferences për gazetarë, tha se vetë vendosje ka ngritur kallëzim penal, dërsa përgjegjës kryesor për këtë marveshje si pas këti subjekti, janë kryeministri në detyr Isa Mustafa dhe vartësit e tin ministri në detyr i financave Abdullah Hoti dhe ministri në detyr i zhvillimit ekonomik Bleran Stavileci.